Allahu ka thënë në Kur'an: "Kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah." Thuaj o Muhammed, nëse jo e doni Allahun, atëherë më ndiqni mua që Allahu t'ju doj. Ky ajet është quajtur ndryshe edhe si ajeti I testimit të besimit. Nëse dikush pretendon se e do Allahun, atëherë për ta dëshmuar këtë dashuri, duhet që ta ndjek Muhammedin a.s. Ndryshe, dashuria do të mbetej vetëm pretendim. Pra, ne dua Muhammedin a.s. dhe provë, dëshmi, argument I kësaj dashurie është ndjekja e sunetit të tij, është pasimi I tij. Allahu na ka treguar në Kur'an që ne duhet ta ndjekim atë dhe duhet ta pasojmë atë, nga se në fakt ai çfarë flet nga ajo që I shpallet prej Allahut. Dhe nëse ne e respektojmë, nëse ne e çojmë në vend fjalën e tij, atëherë ne në vërtet e kemi çuar në vend fjalën e Allahut te bareke ve teala. Dhe nga këto që Muhamedi a.s. na I ka thënë, ne duhet t'i marrim të gjitha. Wa ma ataakumur rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Nëse profeti ju urdhëron për diç, atëherë bëjeni atë, merreni atë që ai u ofron. E nëse ju ndalon për ndonjë gjëje, atëherë largohuni prej saj.